Artan Begaj, i cili përfundoi në qeli, u arrestua nga policia me një sasi lënde narkotike, u vendos në qeli me një person që kishte bërë ekzekutimin 2 muaj më përpara të Arben Hoxhës. Policia i vendosi në përgjim. Dhe Artan Begaj, brenda qelis, i ka treguar personi që kishte pran, që Arben Hoxha, miku i tij i ngushtë, kishte vrarë 2 shoqet nga Tirana dhe kishte kërkuar ndihmën e tij dhe të mikut të tyre Sepentes që trupat të groposeshin diku në plazhin e Divjakës. Sipas përgjimit, Artan Begaj ka deklaruar në qeli që ai nuk ka marrë pjesë në momentin që trupat janë groposur, ka qenë vetëm Sepentja, por ai ka ditur gjithë të historinë, ka ditur edhe vendin se ku janë groposur. Pra, policia e shtetit ka patur djeni që korrikun e vitit 2005, kur ka futur në qeli Artan Begaj, ai ka kërkuar në atë momente bashkëpunim me drejtsinë shqiptare, pa dyshim për të përfituar edhe uljen e dënimit. Ai e ka çuar policinë në vendin e gjarjes dhe policia e qarkut të Fierit, por në bashkëpunim edhe në policinë e shtetit, ku në atë kohë ka qenë Tonin Vocaj personalisht që është marrë me këtë ngjarje, mos gaboj ka qenë drejtori krimeve për gjithë Shqipërinë, ku janë bërë kontrolle dhe gërmime dhe nuk janë gjetur eshtra. Një ngjarje e njohur për policinë që pas 19 viteve rikujtohet me një dëshmi që mbëri në studion e emisionit Pa Gjurmë e një zonje e cila thotë se sipas Sepentes, i cili ka ndruar jetë sot, ajo tregon të njëjtën dëshmi kaq të rëndë sa po ka thënë Artan Bega në atë kohë, momenti që është përgjuar në qelit e burgut ku ai vuante dënimin. Dhe ja ku e kemi Frardin dhe konkretisht kjo është zona. Kjo është në krantin të djathësh të kabina e fundit e plazhit. Dhe nuk dihet se në cilën zonë ato mund të jenë groposur. Gjithsesi identifikuar është vendi që identifikuar. Shumë madhe.